Diskutime për çështje jashtë rendit ditës. Vasil Strejovski ka fjalën. Të përgatitet kujtim Gjuzi. Ulu. Të lutem, nuk merret fjala kur ta se e rregullori ajo. Ndryshon rregulloren. Ju lutem mos detyro të shpall masën e përjashtimit në seanca se burrë mosh. Zolti Vasil Stejovski. Do mjeri fjallën. Vasil Stejovski do ta mjeri fjallën, ju lutem. Të pregatitet kujtim Gjuzi.